Përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin Dita Vion me ne, siç e shihni, ne jemi në një ambient ndryshe, jemi jashtë studios dhe pikërisht sot do të prezantojmë të ftuarin e radhës. Siç e kemi bërë seleksionimin rreth ditëve, kryesisht sot ditës së premte ja kemi kushtuar showbizit, konkretisht këtu hyn dhe kultura, arti dhe sporti. Dhe pikërisht për këtë temë unë sot kam një këngëtare nga Kosova, kryesisht është nga Drenica, mirëpo jeton dhe vepron në Kosovë dhe kontribon për gjithë shqiptarin, ta them lirisht me profesionin e saj, dhe ajo është Marigona Veseli. Përshëndetje dhe mirë erdhe Marigona. Përshëndetje, mirë si u gjeta, faleminderit shumë për ftesë. Është kënaqësi. Si duket Tetova? Mirë. E mirë. Vi shpesh? Vend, po, vi. Vi jo rallë, vi më shpesh për organizime të ndryshme. Janë Tetovarët mikprica? Po shumë. Shumë, ha? Janë shumë mikprica, kudo që kam shku, në cilin vend, në cilin do familje që kam qenë, kam hasë në njerëz shumë mikprica. Okay. Atër, desha ta di si fillon dita jote, pasi që ke ndoshta edhe një ditë të ngarkuar me obligime? Një ditë e zakonshme fillon pa tjetër me një kafe të mëngjesit, nëse jo në shoqëri të mikeshave të mija të ngushta, në shoqëri të vllaut tim, cili është edhe menaxher, me atë bisedojmë për projekte të caktuara, për të vazhduar pastaj për angazhimet akademike që i kam në universitet, pastaj nëse jo në studio ose në angazhimet ndryshme rrëth muzikës, pas ditja koha e mbrëmjes më gjenë në fitness pak, edhe për të përfundu ditën duke lexu diçka, pak më relaxe. Po, sa keni kohë t'i kushtoni familjes pasi që keni shumë obligime? Kohë për familje duhet me gjithë, ama është shumë pak koha që organizoj për familjen, du me thënë kryesisht fundjava, më te për kemi kohë për ata, për arsye që gjatë tërë ditës jemi me angazhimet ndryshme dhe varet në cilën pjesë të vitit jemi, du me thënë nëse jemi në pjesë sezonës, atëherë familjarët kanë mundësimin apo veç në gjumë. E vërtet. Atëherë pasi që për mua është hera parë që marrë ose bëj një intervist me ju, do doja që me pyetja të filloj prej hapave të partë karierës tuaj, konkretisht prej në Vegjli, ta quaj lirisht, si ka qenë Marigona, ka qenë fëmi kopratës ose jo? Pak. Pak, ha? Kam gjenë pak, besoj. Tërsa karierat e hapat e muzikës kanë fillu prej shkollës fillore, dhe me tënë, aty jam mishru me muzikën, qysh në programet ndryshme artistike shkollore që kemi pas, muzikore dhe aty kam fillu hapat e parë, mirë po nuk kam qenë shumë e sigur që do të vazhdoj me muzikën, mirë po me shtytje të vllaut që e ka muzikant, në bashkëpunim me atë kemi vazhdu muzikën. Po, ju keni mbaru për pedagogji? Jo, për psikologji. Po, për psikologji. Ka kjo lidhja e psikologjisë me muzikën? Prej ku? Psikologjia, sikur çdo drejtim tjetër, e studion edhe muzikën, do bëhet në krijimtarinë, merret me shkollën e muzikës pa tjetër, edhe me njëjtë, më thënë, merret sikur me gjitha drejtime tjera, ndërkohë që pa tjetër që psikologjia të ndihmon për, më kanë ndihmu në veçanti për flasë për vetën, më kanë ndihmu në lidhje me stresin, me menagjimin e probleme, pa tjetër që ka qenë shumë e dobishme. Po, qëfar më bani mend më shumë nga shkollimi i mesëm dhe fakultetit, diçka që u kanë ngel në mendje? Periud interesante është ajo pjesa e shkollës mesme, po flasë në veçanti për atë. Studimet janë pjesë interesante e jetës, dhe më thëmë pjesa më e veçante e jetës, dhe ajo pjesa e knaqësisë, ndërkohë që edhe shkollohësh, nuk di, nuk kam... Nuk të kujto, ndonjë ekskurzion ose diçka? Ose mbrëmjet e ndryshme që i kam mbajt në pjesën në kohën e vitit fundit, kam pas edhe miqtë e mi bashkëmoshatarët që jemi knaqë shumë, du me thënë, unë nuk prirem shumë për ekskurzione. Je kontra këtyre, du me thënë. Jo, ashtu është. Ndërkohë që jam knaqë më tepër me mbrëmjet cilat i kemi organizu, du me thënë, gjatë asaj periudhe, me bashkëmoshatarët e mi, du me thënë, jam dje shumë
shumë mirë, do më thënë, kur kam performu për ata, jemi kënajt shumë ajo pjesë, do më thënë, ka qenë një pjesë të qytetit, një lokalit caktuar në cilin kemi mbajtë të mbrëmje, edhe unë me vlon kam performu, gjithë miqtë e mi kanë qenë ofër edhe jemi kënajt shumë, ajo është pjesa më e mirë e jetës bëzim. Si është ajo ndjenja të performosh për band një publiku që i nje? Ose që janë shoqëria jote? Është ndjenjë veçantë, ndërkohë është më tepër emocionuese ajo pjesë sesa kur këndon ndoshta përpara një publiku shumë më të gjerë. Për arsye që në momentin që je afër të afërmve tu kur performon pranë tyre, është një ndjenjë shumë e veçantë. Ata secili të shohin me një sy shumë afër ashtu, është shumë ndjenjë e mirë. E mban mend mbrëmjen tënde të parë që e ke realizuar? Po. Embodiment. Cila ka qenë? Nuk muj me si. Okej, kështu në mënyrë formale të regoj. Po e përshkruj, do me thënë, ndjenjët. Okej. Kam pas emocione shumë forta. Sikur e hera e parë që kam dalë në skenë. Askush nuk e ka ditë që farë moshe kam qenë. Krejtë kanë mendu që jam moshë pak më të madhe. E që unë kam qenë shumë e re. Kam qenë 15 vjeqare, kur kam dalë në dartësmën e parë. Po ka jetë shumë mirë, du me thënë, si kur dartësma e parë që ka qenë, du me thënë, mbrëmja e parë që ka qenë, performimi e parë, live, për herë të parë, 2 orë, kam këndu ishë pa ndalë. Ka qenë do shta pak e vështirë. Prej asaj, po, kanë rjedhë dhe, me njerë kanë rjedhë dhe shumë dartësmë tjera, po atë sezon, edhe duke vazhdu pas taj tash e sa vite. Po, si tani kure analizon, kuptoj që kemë shumë vetëbesim s'ken, si e mendon në atë periud kohën, do me thënë atër, dhe tani? Interesant. Ku ka ndryshu ta zëm Marigona, prej asaj periude dhe rima tani? Përparimin, do me thënë, profesional, pa tjetër që është, kam përparu edhe nga ona profesionale, ndërkohë që zani nuk ndryshon diçka, mirë po vetëm teknikat, mënyra e të kënduarit, pa tjetër që ka ndryshu, po ka qenë shumë largë, si ku në fillime. Po, dihet. Ju e keni lënë muzikën, në fakt keni hynë në muzikë, sepse ju më përpara keni punuar me fëmit me nevojat të veçanta. Sa pa ta mundësi të gjurmoj. Po, jam e angazhuar edhe aktualisht, mirë po ka 2 muaj, për derisa jam merë me projektin vetëmia, kam qenë duke punu për projektin edhe nuk kam pas mundësi me u merë me të dyat njëkosisht edhe me punën edhe me projektin që kam qenë duke punu. Për atë kohë e kam lënë, po vazhdoj prapë. Po vazhdoj prapë, do me thënë nuk mund t'i leni këtë profesionin që e ke realisht. Për momentin për ndije me mangët. Oke, atër pasi që e përmende dhe vetë këngën vetëmia, ne do keni mundësi të ndiqni tani këtë klip dhe do rikthehemi përsëri për ta diskutuar në lidhje me organizimin e kësaj. Më të dojë me lotë
Rikthehemi në pjesën e dytë të emisionit Dita Vion me ne, ku ndoqëm klipin e Marigona Veselit, ishte Vetmia, një klip jashtëzakonisht i bukur dhe i realizuar në mënyrën më perfekte. Si është tani kur e sheh klipin dhe atëherë kur je munduar ta realizosh? Uf. Është një lirim prej gjithë atyre angazhimeve të tepruara që kemi pas. Besoj që gjatë punimit të klipit, gjatë punës projektit kam thënë, a vjen ndonjëherë ai ditë kur kam thënë wow, përfundoi edhe kur do të them apo mbesoj që jam ti e pa. Për arsye që ka qenë një ekip shumë e gjerë, të cilën kanë punuar edhe i falenderoj shumë gjithë për kontributin që kanë dhënë për të kompletuar këtë projekt. Po. Me kënd ke punuar për këtë klip? Për klipin kam punuar me produksionin M Production, ndërsa këngën e ka punuar Dian Kastrati. Tekstin e ka punu Krishni Kavdiu, për grimin është përkujdes Besa Dermishi, që i falenderoj shumë të gjithë, me të gjithë jam da shumë e knaqër. Po, do me thë një ndarë e knaqër në një farë mënyre me këta. Ka ndo një diçka që nuk të ka pëlqyën klip mirë, po nuk e pat kota largosht, ta them? Jo, nuk ka asgjë, për arsye që, si thash edhe më herët, kam kushtu kohën edhe mundin jashtëzakonisht shumë. Kemi punu shumë edhe gjërat për para se të fillojnë gjirimet e klipit, i kemi mendu shumë sakt, i kemi mendu gjithë shka cilë është vendi, cilin kemi me gjiru, në qëfar kohë, cila ditë do tjetë, gjithë shka ka qenë menduar shumë mirë edhe nuk ka pas vend për shgënjim. Nuk kemi lanë diçka mangët, edhe po besoj që edhe publiku e kam pëlqy. Sa e shohun baladat flenë shpirt, mund të them lirisht, sepse edhe e ke performu në atë mënyrë. Pse përzio dhe pikrisht baladën këtë ratë, pasi që para prakisht kishe një këngë marrë gëtuse verore? Baladat, koha e pranverës, i kërkon në baladat. Në fakt, ne kemi fillu me punu shumë ma erët, mirë po, du me thënë, periuda dimër, pranverë, i kërkon baladat, dhe si që thate dhe ju, më flejnë më tepër, i dua më tepër baladat, dhe zakonisht, kur do të diqka, ajo është më e mira që e bënë, dhe kjo ndështë është të darë si jo kryesore. Po, Vetmia, qëfar të ndërlith të me këto Vetmi? Fakt, mu nuk më dëllidh asgjë. Asgjë. Se zakonisht njerëzit mendojnë, do me thënë, se teksti për në gjanë jetës në thonjza ta quajnë të këntarit. Oshë vërtet, të rranë shqiptarët, oshë ajo, para gjykimi. Mirë po, unë kam cek edhe në bisedat, do me thënë, në intervistat e kaluara që kam dhënë ma erët, unë kam dëshirë që se cili të bëj punën e vetë. Do me thënë, orkestruesi duhet me orkestru këngën, tekst shkruesi me bëtë tekstin, dërsa pjesa ime kryesore ka qenë me performu, me këndu këngën. Unë jam përqendru vetëm të pjesa e këndimit, pjesë tjera nuk më interesojnë. Nuk të interesojnë. Ok, tani do flasim lidhje me atë që si e ka prit publiku këngën tënde? Je e knaqur me atë mikpritjen të temi? Po, feedbacku prej publikut ka qenë shumë i mirë, unë jam shumë e kënaqur dhe besoj që ju ka pëlqyt gjithve, për arsye që mendoj që nëse cilin projekt ose nëse cilin pun, kur përkushtohesh, kur punon shumë, besoj që duhet të ketë sukses e cila. Sa kohë ju është dash që ta realizoni klipin? Për sa periud? Një periud 4 ose 5 mujore. 4 ose 5, dhe më thënë, dheri sa kam baru. Qëfar dalimi ka kjo klip me atë tjetrin të këti? Je përkushtuar këti më shumë se sa ati? Jo, unë thash që duhet përkushtuar, unë mundohem, do me thënë, bashkë me ekipin, ne mundohemi që t'i përkushtohemi sa më tepër cilit do projekt në cilin jemi të punu. Projekti para prak, do me thënë, kënga vetëm ndryshove, ka një koncept tjetër, dhe me thënë e paracet verën, e paracet kaltërsin, edhe kënga është më ritmike dhe është me shumë pozitivitet. Ndërkohë që kënga Vetmia fletë për një vajzë të mërzitur, të vetmuar, që ka lënë një dashur imaginar, violinist që ka qenë. Dhe me thënë, kjo është pjesa dalluese në dërmjet tyre, ndërkohë që me të dyjat jam dojë e knaqër. A sa jeni e shoqërushme? Jam shumë e shoqërushme. Jam shumë e shoqërushme edhe mundohem me kriju gjithandej ku shkoj shumë miq edhe në fakt kemi shumë miq. Kudo që shkojmë ne mundohem gjithkund me pas miq.
Lodhë ndonjëherë profesioni, për shkak se çdo herë duhet të jesh në kontakt me njerëz dhe duhet të jesh, ta themi lirisht, tua servosh gjithatë fuqinë tënde. Jo, nuk më lodh, normal që është e lodhshme, mirë po ndoshta edhe jemi mësu tash me atë përditshmërinë, gjithmonë duhet të jesh në gjendje me buzëqesh, është pak e vështirë patjetër për arsye që duhet të tregosh gjithmonë pozitive, nuk ka rëndësi si ndihesh, nuk ka rëndësi se çfarë po ndodh në pjesën mbrapa skenës, e rëndësishme është që ti me qenë e buzëqeshur edhe me qenë sa më pozitive me njerëz me të cilët je, qoftë në mbrëmje të ndryshme, qoftë çfarëdo organizimi që të jetë. Unë paraqitem si këngëtare duhet të jem patjetër shumë pozitive edhe. Kjo do të thonë ajo është pikë synimi yt. Këtu jemi në përfundimin e pjesës së dytë, do ta dëgjojmë këngën tjetër ritmike, Ndryshova. Edhe rikthehemi përsëri këtu për të vazhduar bisedën. Pjesën e tretë dhe të fundit këtu në emisionin Dita Vion me ne, ku e ftuara ime është Marigona Veseli, për gjithë ata cilët nuk patën mundësi, domethënë ta shohin emisionin. Jemi në pjesën e tretë dhe të fundit ku do flasim lidhje me planet e saj. Atëherë Marigona, me çfarë po merresh tani?
Plani aktual, do me thënë, për tani për tani, është realizimi e një albumi, për cilin jam duke punuar dhe jam në përfundim krejtësisht të punës. Është albumi që po vjen me këngë të vjetra qytetare, këngë të leta kryesisht. Ajo është primare për momentin dhe shumë planet tjera. Kuptoj që aty hynë edhe dasmat edhe mbrëmje që i organizon. Pasi që më shumë ja e fokusuar sa e shoh, do me thënë, muzikat leta qytetare, balada, këngë më ritmike, mirë po, ke menduar ndonjëherë dalish nga vetja dhe të bësh ndonjë, të punosh me ndonjë zhandër që nuk ta ka marrë mendja ta zëm, po shembull rock ose rap? Unë mundohem me u përshtat me gjitha shanrët e muzikës, mundohem me i përcjell të gjitha, mirë po rock, nuk e di, nuk besoj që më shkon. Se ke menduar asë njerë se mund ta këndosh këtë? Nuk besoj, me gjithat nuk never say never. Shumë e vërtet. Mirë po, për momentin nuk besoj, nuk mendoj që do t'isha kysh në muzikën rock, s'besoj, do shta. Përveç muzikës dhe psikologjisë që tani e duke edhe magjistruar, do me thënë, në psikologji, me qëfar merë një tjetër ose konkretisht ke ndonjë hobi me hobin cilin? Po, hobi e kam sportin, do me thënë, merëm ndërkohë edhe me sportin ndryshme, veçanti edhe me fitness merë në vazhdimisht. Për ndryshe, këto dy punë që i kam nuk më lënë vend për diçka tjetër, nuk më lënë kohë. Po, shumë e vërtet. Tani do të bëjmë një intervistë më ndryshe, përshkak se do të ketë pyetje dhe përgjigje blitz për Marigonën dhe do të përgjigje të shohim se cilat janë ato përgjigjet që kjo nuk i din kuptohet dhe të shohim se si do të jenë ato përgjigjet. Çfarë është lumturia absolute për ju? Lumturia absolute, pikrisht familja është ndosh. Çfarë ju bën të zgjoheni në mëngjes? Në mëngjes planet, puna, punët e vazhdueshme me cilat merrem, studimet, hulumtimet të ndryshme universitare, gjithashtu edhe projektet muzikore. Hera e fundit që keni qeshur me shpirt? Gjithë. Unë gjithë mua në qeshi. Okay. Ti pari kryesori i karakterit tuaj? Pozitiviteti. Ndërsa defekti juaj kryesor? Vonesa. Nga cilat gabime jeni më tolerante? Shumicën e gabime mundohem me i arsyetu, përveç gabime shumë mdhaja, ndërsa gabimet e leta nuk ka në i farë gabimet pa përmirësushëm. Me cilat personalitete identifikoheni më shumë? Personalitetet pozitive, du me thënë kryesisht, me pozitivitet më steje për mi, du me thënë shpirt luftarak dhe personalitet pozitiv. Udhëtimi juaj i preferuar? Udhëtimi imi preferuar me 2000 keshat e ngushta, që do të bëj pikrisht këtë verë. Okej, shkrimtari juaj më i dashur? Edmond Tupja. Cilin virtyt vlerësoni më shumë tek një burrë? Burrin. Ndërsa cilin virtyt vlerësoni më shumë tek një femër? Butësin, edhe pa tjetër pozitivitetin, edhe ëmbëlsin, dashurin që din me dhuru, vetëm femrat. Kënga që fërshëlleni kur bëni dush? Të gjitha. Nuk ka ndonjë këngë caktuar. Kënga që të mbetet në mendje, çdo herë? Kote fundit, këngave të mija e kam në mendje, gjithashtu edhe këngë të albumit cilat jam tuk e i punu, i këndoj vazhdimisht. Libri që ula mbres të pashlueshme? Pikrish libri Edmond Tupjes, Kur dhimbja premton dashuri. Filmi që ula mbres të thellë? Filmi shok, filmi i fundit shqiptar. Ngjyra juaj e preferuar? Kaltër. Kë konsideron si suksesin tuaj më të madh? Kënga e fundit, vetmia,
ndoshta jo suksesi më i madh, mirë, po për momentin i shumë mirë i pritur. Pia juaj e preferuar? Pia Coca-Cola. Çfarë është ajo për të cilën pendoheni më shumë? Ndoshta vendimet e shpejta ndonjëherë që i marr, pendoa mirë, po e jo shumë. Kryesisht po them për vendimet e shpejta. Çfarë ureni më shumë në këtë botë? Ignorancë. Frika juaj më e madhe? Nuk e di. Nuk kam ndonjë frikë caktuar. Në çfarë raste është zgjidhni të thoni gënjeshtra? Asnjëherë. Nuk i urrej gënjeshtrat, më shumë se gjithçka. Cila është motoja juaj? Sikur fillim të pyetjeve dhe tash, vetëm pozitiviteti. Si do dëshironi të vdisnit? Duke kënduar. Pikrisht në skenë. Në çfarë gjendje shpirtërore gjendeni kohët e fundit? Në paqe. Faleminderit. Faleminderit juve. Atëherë, të dashur teleshikues, ishin këto pyetjet blitz dhe përgjigjet blitz të Marigonës. Si ishte hera parë, do me thënë që parashtroheshin këshu pyetje? Nuk ishte pat rast të ti ballafaqoheni me pyetjet e Prustit? Interesant. Ishte e vështirë ose jo? Pak, për arsye që besoj që kisha pas pak më tepër, ishte thjesht më pas më tepër mundësi dhe kohë me mendu. Shumë e vërtet, mirë po këshu janë këto intervistat blitz çdo herë, mjafton që janë shumë, mund ta them lirisht, pyetje psikologjike që duhet, më thënë, minut, si duhet ta mendosh. Ok, ishte Marigona, unë të faleminderoj shumë, shpresoj që më shpesh të të kemi edhe në Tetov, pasi që dhe mbrëmje të presin këtu në Tetov Gostivar në përgjithësi në gjithë Maqedoninë, dhe të ndjekshin çdo herë për para gjitha karriera jote, do me thënë të ecë për para, dhe ne të presim këtu lidhja me intervista të ndryshme, ku do sjellish dhe projekte të ndryshme. Faleminderit shumë, dhe njëherë ju faleminderit shumë juve për ftesën. Gjithmonë ju jam mirënjohëse juve dhe publikut të shqiptarëve në Maqedoni për mikpritjen dhe për zemërgjërsinë që kanë gjithmonë kudo që jam pranë tyre. Faleminderit shumë edhe njëherë. Edhe një diçka për fund, është publiku Tetovar një ndër publikat më të preferuar tuaj? Po. Është? Po. Cili është triumfuesi nga publiku? Kumanova. Kumanova. Çdo herë do me thënë Kumanova ka qenë, ha? Jo, Tetova, do me thënë kryesisht Tetova dhe Gosivari dhe Kumanova kryesojnë ashtu. Okay. I kam unë qejt. Shpresoj që të vish sa më shpesh, do me thënë, për balë këti publiku, sepse vërejt se të donë, për shkak se edhe ti, do me thënë, e veqon këta publik. Faleminderit dhe njerë Marigona, dhe shpresoj si që tashtë t'ju kemi përsëri këtu. Faleminderit, pa tjetër do t'jem së shpejti për projektin e radhës, pa tjetër. Okay, ju presim. Atër ishte Marigona Veseli nga Kosova, e cila, me të cilën realizuam një intervist, një kosisht të intervist do keni mundësi të ndiqni disa orë më vonë në YouTube, një kosisht dhe repriza e kësaj është në orën 9 në mbrëmje.